Kushtrimi është erdhe. Faleminderit shumë, Bruna. Zgjedhja e presidentit të ri të Kosovës është çështje kryesore e diskutimeve aktualitetit politik në Kosovë që pas dorëheqjes së Hashim Thaçit nga posti i presidentit. Aktualisht në çfarë fazë ndodhen këto diskutime? Po, Bruna, absolutisht është tema kryesore politike periudhës fundit kohore dhe kam përshtypje se do të jetë deri në ezaurimin e hapësirës kohore kur Vjosa Osmani do duhet të jetë ushtruese detyrës së presidentes së Kosovës. Aktualisht subjektet politike janë diametralisht me pozicione të ndryshme përsa i takon opsioneve të mundshme ose mundësisë së zgjedhjes së një presidenti. Ramush Haradina insiston dhe nuk tërhiqet nga pozicioni i tij që ai të jetë president ose subjekti politik AK e mbështet vetëm Ramush Haradinaj. Nga ana tjetër nuk ka një mbështetje të Partisë Demokratike të Kosovës, ish partnerit të koalicionit, të cilët konsiderojnë se nuk është koha dhe nuk është mundësia që Haradinaj edhe njëherë të vendoset në një pozicion të tillë. IA Demokratike e Kosovës si partner i koalicionit e kërkon një tryezë diskutimi, por duket që palët nuk kanë gjetur asnjë formë, një gjuhë të përbashkët. Aktualisht i vetmi subjekt politik që është i qartë në këtë pozicion ose në këtë periudhë kohore është vetë vendosje që kërkon zgjedhje para opsionit ose para zgjedhjes së presidentit. Megjithatë, edhe kjo hap pikpyetje tjera për arsye se fryma po shkon drejt vetëvendosjes, por gjithsesi duhen 80 vota, edhe nëse vetëvendosja do ta kryesojë dhe do të arrijë ta kryejë një qeveri. Pra janë shumë pikpyetje të mëdha dhe është një garë, po e quaj kështu, e fundit ndërmjet LDK-s, AK-s dhe PDK-s se kush do të mund të mbijetojë deri në fund. Gjithsesi kushtrim Partia Demokratike e Kosovës pretendon se posti presidentit i takon kësaj force politike. Gjë që është mbështetur në një intervist televizive edhe nga Zoti Sa Mustafa, në Mosgaboj, kreu i lidhjes, ish kryetari i lidhjes demokratike të Kosovës. Po, kryetari aktual i lidhjes demokratike të Kosovës, pra ish kryeministri. Po, ish kryeministri, Mustafa, po, është e vërtet, ka patur një përpjekje dhe nuk është se nuk ka patur zhvillime, po e quaj kështu në komunikimet jo zyrtare për ndërtimin ose zgjerimin e mundshëm të një koalicioni, pra bashkë me Partinë Demokratike të Kosovës, ku LDK dhe PDK do të mund të bënën eventualisht në një rokat mundshme rrëth kryeministrit dhe rrëth presidentit. Me gjitha të duke se gjithë shka është aktualisht në dorë të AK-s dhe të Ramush Haradinaj, me që pa votat e Ramush Haradinaj nuk ka një opcion tjetër për zgjedhjen e presidentit. Në këtë situatë, në një, si temë, në një pozitë më të lakmueshme ose më të favorshme është Zoti Haradinaj, i cili me një farforme mund të mos heq dorë nga pozicioni presidenti dhe mund të çojë vendin në zgjedhje. Nëse nuk pranojnë pra AK, në fakt LDK, PDK dhe nisma e subjekte tjera që bëjnë shumicën parlamentarë. Kush e mbështet aktualisht Ramush Haradinaj në postin e presidentit? Kërkoj ndjesë edhe njerë. Ramush Haradinaj, kush e mbështet aktualisht në postin e presidentit? Aktualisht, Ramush Haradinaj është duke u mbështetur vetëm nga subjekti i ti politik, Aleanca për Armërinë e Kosovës. Me gjithatë janë interesat shumëta që mund të aqojnë opcionin e ti që të jetë në krye të shtetit, ose në pozitën e të parit të vendit, me që shkuarja e mundshme në zgjedhje do t'i dopsoj subjektet politike që aktualisht janë në qeverisje, dhe si pas sondazheve një dopsim i tillë mund të ndodhë tek Partia Demokratike e Kosovës, ose një mos mundësi që PDK të rritet në të ardhmen. Andaj subjektet politike do duhet vendosin në këtë situatë. E kanë një mundësi, ose Ramush Haradinaj president, ose të shkohet në zgjedhje. Dhe unë mendoj që kjo e dyta është më e mirë për Kosovën, malë parasysh se është një subjekt, është një parlament që e ka humbur ose e ka cunguar legitimitetin. Po, përveç që vetë vendosis kushtrim, kujt intereson, kujt parti tjetër, kush është në favor të zgjedhjeve të parakoshme? Asnjë subjekt politik nuk është në favor të zgjedhjeve të parakoshme përpas lëvizjes vetëvendosjes, e cila ka një frymë të rritjes. Po, mendon se do ta gjej vullnetin për të mos lejuar mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme? Po, nëse eventualisht do të veprojë siç kanë vepruar në të kaluarën, ku i kanë parë një interes të vetin subjekte politike, qoftë LDK, qoftë PDK, qoftë AK, qoftë Nisma,
do të gjendet një opsion. Nga ana tjetër, do duhet shihet nëse Haradinaj është aq i fortë sa ta mbajë deri në fund kushtzimin e tij, që të jetë ai i nominuar i president ose të shkojnë në zgjedhje. Tani çfarë do të ndodhë, do të na dëshmojë koha nëse Haradinaj do të mund ta mbajë deri në fund këtë pozicion që aktualisht e ka rigjit, po e quaj përsa i takon të parit vendit. Përveç Ramush Haradina, që tashme ka shpallur kandidaturën e ti për president, për postin e presidentit, cilët emrat të tjerë po përfliten aktualisht në Kosovë? Po, Bruna, subjekte politike në momentet caktuara, ndoshta jo zyrtarisht, po e kam përmendur opcionin e Isa Mustafës, që Lidha Demokratike e Kosovës, si një opcion që të jetë president i vendit, por asë njëherë nuk e kanë zjerë si kandidatur zyrtare, si që kishtë bërë AAK, në përmjet një organizime ose një ceremonie të veçantë. Në Partinë Demokratike të Kosovës është përfolur emri i zonës Vlora Shitaku, pra ishë ministres jashme, ishë ambasadores së Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një opcion. Ka patur emrat ndryshëm nga shoqëria civile ose nga fushat të tjera cilat nuk i takojnë me një farë forme subjekteve politike, por asë një zyrtare për posë zotit Ramush Haradinaj, i cili është duke insistuar dhe së fundit, ditëve të fundit, e ka ashpërsuar një gjuhë në raport me Partinë Demokratike të Kosovës, kur ka folur për një bashkëqeverisje që e kam patur më herët dhe që u përmbyll palavdishëm, marë për asysë se zotit Haradinaj dha dorëheqje dhe situatën dhe mjetë tyre subjekteve politike u vështirësua. Tani është edhe më e vështirë, sepse e kemi zotin Veseli, i cili është në Hagë, po ashtu zotin Thashi në Hagë, e kemi këtë problem për derisa për zotin dhe zotin Haradina ishte ftuar më herët nga gjykata e Hagës. Është ashpërsuar gjua ndërmjet AAK-s e PDK-s, sidomos dy ditëve të fundit. Edhe një pyetje fundit, kushtrim lidhur me vendimin që pritet nga gjykata kushtetuese pas ankimimit që bëri lëvizja vetë vendosje për të shpallur të pavlefshme votën e deputetit Etem Arifi, gjë që mund të sillte gjithmonë në varësi të vendimit të kushtetueses një ndryshim në skenën politike në Kosovë për sa i përket qeverisjes. Si po komentohet ky zhvillim dhe cilat janë pritshmëritë? Po, pritshmëritë janë varësisht nga situata ose varësisht nga pozicioni politik që e ka. Shembull, vetëvendosje e konsideron një vulosje të një delegjitimimit, një qeverisje të keqe për Kosovën dhe konsideron se edhe vetë themelimi i saj kishte qenë në mënyrë të palishme, duke kërkuar kështu me interpretime të ndryshme, pra juridike, duke kërkuar që procesi të kthehet në fillim. Nga ana tjetër, kemi interpretimet ndryshme të qeverisë ose të zyrtarëve ligjorë që punojnë në qeverinë e Kosovës, duke mos e konsideruar këtë çështje si shumë problematike për arsye të kushtetutës që potencon ose nuk e sankcionon dotë vetëm atë votën e zotit Arifi, pra deputetit të dënuar dhe zëvendësimin e tij me një deputet tjetër. Janë interpretime të ndryshme, por gjithsesi nuk ka ende një vendim. Por një vendim i tillë do ta krijonte edhe një momentum të ri politik të një përplasje të mundshme ndërmjet vendimit. Kur pritet vendimi? Ushtrim, ka informacion kur pritet të bëhet publik vendimi? Po, nuk ka informacion, ka një periudhë kohore kur mund të shqyrtohet, gjithsesi gjykata kushtetuese ka zhvilluar seancën. Dhe i ka dëgjuar palët. Aktualisht, gjyqtarët e institucionit më të lartë juridikit në vend do të duhet të vendosin për votën e deputetit Arifi. Por unë më shumë e shoh problem çështjen e presidentit, problem zhvillimit dhe komunikimit ndërmjet subjekteve politike që natyrisht i takojnë shumicës ose shumicës shqiptare, marë parasysh se deputeti Arifi është një deputet minoritar, sesa vota vetëm e një deputet. Kjo është situata aktuale. Kushtrim, faleminderit shumë për analizën, për zhvillimet në fundit politike në Kosovë. Gjithë mirat. Ju lutem. Faleminderit.